Europol ka publikuar hartën e 821 rjetëve kriminale më të rezikshme të Evropës. Në këtë raport, Europol përshkruan me detaje punën e brendshme të bandave kriminale me aktivitete që varjojnë nga trektia e drogës dherë të trafikimi i shenjeve njërzore. Raporti për herë të parë examinon me thëllësi operacionet e rjetëve më famkeshët e Europës. Si pas e Europolit, 86% e rjetëve kriminale më të rezikshme janë në gjendit të deportojnë në ekonomin e liqme për të fshehur aktivitetet e tyre dhe për të pastruar fitimet. Në raport për mendet, gjithashtu që Shqipëria është një ndërvendet e para për krimet në lidhe me pronën, së bashku me Gjermanin, Fransën dhe Zvicërën, po ashtu si pas raportit, Shqiptarët janë të parë për trafikun e kokainës dhe kanabisit. Si pas e Europol, kompanit për transportin e bananeve përdoren për kamuflim për transportin e kokainës. Në raport përmendet mendet rasti, një shqiptari cili siguron transportin e kokainës nga Kolumbia për shpërndarjen e mëtejshme në Evropë. Europol i thot se të dhëna do të ndahen me agjensit e zbatimit të ligjit në vendet antare të bëhes të cila duhet të ndimon që t'i vën kriminelet më mirë në shenjestër.